Mirë se u kthy çoh, unë më drejnova se kam apo një vlog të shtëpi të shtëpia jame. Me të kina në qëzu, po patën pak probleme. Tu është vloj jam. Vloj jam është edhe una dhe një shokë jami. A dhe si? Që që përshëni Ashtu shë rokë shtilu një pari, është bëja aktori. Një me një kina met. Jam këtu e shtyllave. Nuk ja shtyll. E preki, e preki. Ne, jo zhak. Gjuje. A të ne o po pe shtyllen. Shok. Sa? Dime një. Ma e të patë mërë premje se... Ska shtiu. Po pëse që kërëm në këtujo me vloga tjerë. Le. O, këtu në njerë shtila më shoka, po. Nuk besë që këmë zgodë kjo video. Po besë që këmë këtu në video tjera. Me lojnë, Ma shumë kena me lytë përrar. Duhe s'tu. Edhe që këshet edhe përfundon video shok. Nësë jo ka përqy, rejtë një like-un edhe subscribe nësë ajnë me bo. Shala ka pëlqy video shok. Komentoni sa ma shumë, qëfa video po do një me bo, edhe nuk ka problem.